E qartë, koalicionet para zgjedhore i përjashtuat, po koalicionet pas zgjedhore? Po nuk... Apo të shkojmë njërë zgjedhje? Jo, jo, të përgjigjem unë, se jam shumë i qartë, ta thash. Në fakt të përgjigja apo për ritheksoj. Ky oj sistemi këta i bëndë duke në fort, po deri ditën që qytetarët e qajnë dhe hynë ta thash si pyk në mes, që do të thot nëse qytetarët na besojnë ne aqë sa ta marim qeverin, mund të duket si ëndër, po pa lekësht, le ta ëndërojnë. Atëherë, ne do shkojmë për para vetëm. Nëse qytetarët thonë jo, ju jeni ende shumë të rinjë, po do t'u japim mesazh për të shkuar për para, do t'u japim x mandate. Atëherë, nëse është në dorën tonë krijimi i qeverisë nesër, ne vendin do t'a çojmë në zgjedhje parakohshme, deri ditën që plotësohen të gjitha pikat 1, 2, 3, 5 herë, dhe nuk do pranojmë qeverinë e këtij vendi. Kaq, do jemi opozitë. Je bërë gati që shok do t'ikin rrugës? E rëndësishme është që unë t'i qëndroj parimeve. Po i qëndrova parimeve, të gjitha ata që ikin nuk kanë qenë shokët e mi. E kuptoj. Aktiviteti si radhës thaj, të dua shumë i tha, po më shumë dua të vërtetën i tha. Kështu që dhe fort, e kemi dëgjuar edhe herë tjetër më parë, por shpresoj shumë që kësaj radhe të jetë 100%. Aktiviteti radhës thet në Librazh. Në Librazh ditën e shtunë në orën 11 në një qytet të vogël shumë simpatik, me njerëz vërtet pozitiv, se kam qenë këto 2 ditë i kam takuar një pjesë të tyre. Uroj të jenë masivisht në shesh për të takuar aty, për të bashkëbiseduar e për të ecur përpara. Ne në dorë kemi këtë që bëjmë, tjetrën e kanë qytetarët. E qartë. Unë ju falenderoj shumë, zoti Lapaj, që ishit me mua. Edhe unë ju, edhe është kënaqësi gjithmonë të jem në studio me ju. Është gjithmonë kënaqësi të ju kemi dhe do të jeni gjithmonë i mirë pritur. Isha me zotin Adriatik Lapaj, drejtuesi i Nismës Shqipëria.